familia? Po, familje banon në Saarbrücken dhe unë jetoj vetëm në Hanover. Me që jeton, pra familje jeton në Saarbrücken, aty Shqipëria ka zhvilluar një nga ndeshjet legjendare të vetat 1983-shin me Gjermaninë e Jupp Derwallit në atë kohë. Ka humbur 2-1, po është një ndeshje e famshme e Shqipërisë. Do të shikoj. Po, patjetër, tani kanë kaluar shumë vite, është 1983-shit në Mosgaboj, është ndeshja që çonte Gjermaninë në kampionatin Europian të 84-s.